Që ta më me të bu, që këne se në hanë e gjarpën fëmin. Po bre burrë, me, po bre krejt senet po t'i bëj pa dyqysh se di as vet. Hmm. Deri sa more çdo sen mi plotësove. Po. Po krejt, krejt pi përballoj bre. Po që ky vllavi jot, shumë është kam shkë nerva. Hiç po më e boj. Shka po të ba bre vllavi jam? Po qysh bre çka po bëj krejt me pula, me lop, me krejt që të në bërë është kam vjen. Bër çdo mëngjes të qu të e fshi kur qohesh, kur qysh në gjysë ditës si ku kur s'u fshi kur njet. Shka po të ba bre vllavi, s'ka ma djalë mirë se vllavi jam. Po çfarë I mirë, urtë me laqe. po çfarë mirë o burrë te a fishe çka po bëhet në bërë. Edhe hiç bre dyqysh s'po më e boj, dyqysh hiç s'po më e boj. Pse bre? Hiç dyqysh do farë e ka fytyrën e, e negativ. Pa, ti as babën e nonën s'mujtë më bojt. Jo, Më tha heqmi, pi shpije, ngova. po. Ha trët, ja mu, ja babën, ja mu, ja nonën i heka. Ja lam qati vllave që pi thuj keq. Po, E pranoj, e mur edhe nonën edhe babën. po. Edhe unë jam ma i vogël, mu na takoj neve baba e nona me kqyr. Vëlla, Ja lam ati, e i keq pi thua pet. Tash po të pengojnë pulat, pulat ja ka qitë telin s'po të vinë mo. Tash s'um pja dorë çehrën vllavit. Çka mi bo unë vllavit tash? Ata hupi për një gru vllavin. vëlla jo, përshisëm edhe shpinë. Po, Edhe po dalim në qytet krejt. kqyre shka ba gruja. Pse? Shka po të pengon vllavi jam? O, qerja shumë, shumë, shumë trone ka, shumë i keq, Shumë i keq vllavi. shumë. Desa kesh po martu për marak i mirë vllavi që tash i keq. Ndoshe me ditë njerëz çfarë vllazni keni, a i keni të mirat kështu martono. Gratë ju ka të zojnë çfarë vllazni keni. Ko ko, s'ba me ngu grun, se me ngu grun me ketë t'i nën. Veç vetë ka qef me me. Tani si t'jetë vetë sunon. Ti pe din, qashtu kanë qef gratë. Babën tha s'po ta du, nonën s'po ta du, ja lam vllavit. Qa ti të keqit. Pra në e morë s'boni zo. Tash, tha s'pi du pulat, ja qitëm telin s'po na hin pulat. Tash, vllavi i keq s'më pja dorej qihrën, Çka me bo tash? Po lyp me shit shpinë, mu hjek piktuj. E, me bo mi ngu gratë fare të qesin. Oj, gru! O, ja, Ku je bre? që tu i lojën Që ti pruna që tu? Ha? A mujta u lodha? Që e merri kofe, ti pruna edhe dë. Po, bë mira ke Shi bo. qartë mirë. Mira ke Shi bo. tu ore kesh i pruna. Mirë. Se vi, s'po sonte po vi vllavi me nejt. Kush? Vllavi, valla hile që s'bash unë. Valla, U merr një keq. si prune. Mu për poshtë zotin sa merr keq me të thoj. Jo, valla, si ke pru. Ik moj Allah hili që të në shpes, po moj e du- bojnë për oborr, e po më ashtë me arë për darkë. Mu për se pa qef, veç O, hes, po më ani intereson. darkë keq që ka i kafe t'ja qes As edhe hiç. kafe, as çaj, as darkë, as s'është më intereson. Po Qi që kaq? tu ore kesh mi marr, se Po- e disa që darkë si qeti. Ani të vjen, vjen edhe vllaznia mi nashta naj dite, ja qesëm. Vllaznin e tu s'du me pa me sy. Bëll makinë të shtruni me çit far. Mo në bre, bërë qito. he, shka mi thonë e vllavit tash hajde, su mi thash ju, po vi tha me pi çaj, sonte në të vjen, me gru po vjen. O heq. S'du edhe u krya ja punë. Mo bre, shka je qosh, shka ja ke marrë noti Po vllaznin ja e ku të mi. mori natë se sa herë ardhmi që ke kom mi tavoline, s'leke sa mori pa bun kuzhinë, kështu po bëj diçka me gjithë atë grurën e vet. Po jo më s'po du. S'du me pa me sy. Shka mi thonë vllavit, s'po të le gruja. Thuj jam kështë pe që e grun të mi, ka diçka, bë çka dush, thuj çka dush, edhe shpes s'du me pa. Po s'po të habë një kafe me pi? O hes, po më intereson, që kaq po du me thonë edhe u krya ajo farë pune. Nuk du me ta po vllon E shpesh. shka mi thonë? Thuj e kam njet me çu grun të mi, ko pak pa qef edhe thuj çka dush, po s- në shpes du me ta po, Hajt, shkurt. hajt, hajt, hajt. Që kaq? E... Me qëllu gruja keqe, ti dhe me vllazni me krejt. Jo mëre, se po vi nesra po vi, veç me me të nejt vllavi jo të na. O sa ko që tre muj sa ko. Po jo me ball vëlla. Jo tre muj, po si me kanë tri ditë. Po s'të habë një kafe me pi? S'du me pa edhe u krya e farë pune. Okej, s'don, s'don, hajt. Po shka i pi thamë smut o gruja, shka mi bo? Qartë, thuj e smut edhe bë çka dush, thuj çka dush. Se pi kryj do punë të mija në qëtë. Bëll mirë që po po rrina që të qetë, po me të pa shku në deti. Se di që ta shku. Po shka bre në deti? Po krejt po shkujnë. Ku me morë pare me shku në deti? Do, do të me bo diçka më më që në deti. S'kam qa me të bo. Bë çka dush. Merr paret ku dush, nuk me po shku në deti, se vjetë edhe në bile bile s'pakun janë dy muj det, Në plot deti. ashtu. A më pështine kredi për kërë? Tash në deti. Nuk, hajt se i lanë, ka daldale se ti po punon, Mm. i lanë. E ku me marrë dhe pare tash ti? Kredi më rosë din fyt për kerr, pe du kerre ma të mirë se kojshive. Po. Tash edhe në deti po lyp me shku. Po, vëlla edhe në deti po du me shku. Kush është? Vëlla vjet. Alo? O, mik, qysh je, a je mirë, a je rahat. Mirë jemi, rahat shënesh. Valla që me motër tonë që të të vollaf me shku në deti, po s'po na dalin renet as pare s'po kem, veç po bojna muhabet qysh me bo, se s'është ai ren që shkojmë sivjet në deti, hiç s'o myti qaj kerr hina kredije se. Mirë, mirë jemi rahat shënosh që që tu. Hani, ha, që që merre pak, se vllai po po që me fol me ty. Qa po bane? Që e mirë vëllon, që e që të me burte? Krejt rahat? Mirë, që be, nam, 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 mirë. Po vëlla, vëlla jam, do të me shku në deti sivjet, se jena lodhë me to do punë të shpise, do are, do qështu do sene, jena lodhë, thash bile të marrëm pak pushim, kë ka edhe pak pushim te puna, thash që të mi shfrytzu qit rast që është në punë. Po, he vëlla jam. U, a po veni sot a? U, të knosh loçka e shpirtit, boll mirë pja bëjshe. Po, vëlla jam, këtu jena, po, po, edhe këtu, edhe kë këtu është. Jo, vëlla jam, jo. Mos tani se që po qona me një herë, po ta penisi flinë edhe po ta që. Derisa të vesh ti me Linditën, buka bëhet. Fli, a po do fli, fli, ka më qitë motra, mos tani ty. Po, vllau jam, hajde te, kur dush, kësaj dhe jena. Mos e mshel tani ma jep me fol, amu. Ani, vllau jam, s'di, diçka më tha veç. Kur, kur të krysh të ma jep amu me fol. Po do me fol edhe pak edhe me ty, diçka s'e di. Nashta naj punë për kerra, naj se ku me di qa po don. Ani, vllau jam, se qe po ta jepi, unë po qona pe bëj bukën, e te tani, hajt, vllau jam, faleminderit shumë, ton, që mere. Mik, qysh je? Ani, shyqyr. Ho, a doni me ardh sot a? Ani, faleminderit, po na gëzoni shumë, nera e rrit, faleminderit shumë, se edhe më të si një konë. Pa diçka deshta me thonë. Po më vje keq me thonë boll se e marre, po e kam një termin te mjeki. Qysh e thu, vlla? Qysh e thu? Pa shku te mjeki nuk bason të se diçka ju më infektu në bubrek, e ti mund me ardh te motra, po unë s'jam këtu po më vje keq, e tani thu s'ka dosht mjeki, a di më prita në sen, veç tash të kallzoj që e kam termikin, terminin te mjeki. E me kon në punë diçka e kisha lo punën për ty se të kam mik për qefi, pasha zotin, po terminin s'guxoj me, me anulu, se më infektu diçka, e pa e marrë grun me veti nuk kam qare, as kësaj s'i kum kallzu, se kam me boj kontroll e nuk kam qare, po më bjet lek tani sa një tut në mjeke ta kam me veti. Vallaj keq po më vje boll, po nuk ani qetër ditë kur të muni me ardhë, hajdi, veç tash t'ju kallzoj që për sot jena në zonë 100%. Shumë po më vje keq bre mik. Hajde, ma ban hallall. Terminin te mjeki se kur ti shko që të sen për ty e kisha lon. Ani për të mirë, hajde qetër herë faleminderit shumë. Hajde. Qysh more kështu, qa i the? Qa i thash? Qysh e the, I thash mos hajde. A je normal më çka i ke thonë ti vllavit tem? Po, jam normal. Ti as po ma don vllavin tem, apo thu nuk ta du shpi. Jo, nuk ta du. As unë s'ta du tonin. As ti s'ma do temin, as unë s'ta du tonin. Çka? Vllavi ke t'ardh, i thash pe çoj grun te mjeki, edhe yti ke t'ardh, thash unë po shkoj te mjeki. Tash bano gati e bashkë shkojmë te mjeki. Ku, ku? Çka është që kjo more zot? Çka mundet me konë kjo farë kështu që kanë qitë në kanupat në prasë. Që e të Hajde more puno naj sen, Hajde, hajde, këtë unë po do të me bojt. Hajde, hajde, të veti diçka që që ka? Ha, Pa, pa. hajde more puno naj sen, lehet Po, vetnin. hajde bre veç pak të veti diçka që të pa Po ja. na met sonat, ja s'me sheh që metëm. Allah, ila po më ka zënë diçka drejt. Shka? Qa që kjo? Kanop. Kanop? Po, huloq, fëmija në huloq. Je pe shë? Ha. Allah ila po të më thonë diçka. Ha. Allah ila pe provon. Shka me provu? Me hyp që të, Po, e me qitë në qafë që të kanop, po. e me këqyra po mundesh me këput. Kanopin, me qafë. Po. Po, po. A din çfarë ide sa e mira? Tani kur të zbardhen sy ty, unë ta hapi ta apet këto. A, ti? A po pse po provon ti me hyp? Ja, Unë ta po heki ti je kufën. ma i fort. Ah, unë me hyp këto. Po dhe ti hip që të në qafë, kur të zbardhën sytë, unë apet aviti këto të Apet kam. ma vit. Po. A të besohet ty e që ma vit? Por zotin as e kam besona. Jo, lloj, s'po të besoj. Hyp ti, unë po ta heki kufën provuar. Po unë jam e lehtë, unë apet sa apet sen s'un i bëj kësajna. E unë me hyp e As provu. unë e këpute, Ha, e ti je pak ma i trashë, ma i gjatë, edhe mundesh me të provu, me këqyr apo këputet. Ama Ah. shumë e mirë kë ka qyre. po ti zbor syt këtë me më ngjit në fyt des njeri. Jes, si zbordh se unë t'ja qas kufën. Po. Më Apet ma qet kufën ti. Po. E, shka jeni jo gratë, shka jeni. A ju beso, a ku më të besu ti që më është e kofën apet kur të më zbardhën sytë? Po, sa s'po më beson poshtë zotin a. Jo, valla, me pos vllavin, po, qatë vllavin që ma përzune. Me pos që tu, nashta kisha provua, di se vllavi, vllau, kur ta sheh zorin, ta shti kufën apet. A gruja, po sheh zotin me të po që i zbardhë sytë, pas fore si jep, veç ta hjek kufën, ciao, edhe e thirr tjetrin në telefon. Por zotin nuk e kam beson. A po thu koha ka lok si budall që i besojnë grave, mja majt kufën për funi, a? Por nuk ka bre ke budalla ki, kjo veç një lojë është, veç Hane dhe hajt, provo hyp ti, luj, pak unë për ta heki kufën. Jo, nuk. Ti Tani- ma i- ti ma i plot, o zemra. E, e me pos kësi budall, Ho provoja, ho. ik, hec ka pa atje. E, kështë është ka menujnë gratë, po shallojnë, e, sa gruja e ka qu poshtë burrin me më. E, mare aran. Me gjetë gruja budall, në kanap qetë dhe ta hjek kufën. Vllavin ta përzen, e, banot me që mjaran me se besoni grave. Këshore kuj ka shku menja. Ko, ko. E Pse bre po do më më qitë kanap, për shka? Veç po du me ta mat burrin. Po, Nëse rën një minut, e di që i fort. po a bën, une me mshel gojën qështu edhe hunën, edhe me provu pa hym kanap hiq, me nejt pa frymë. Jo, jo, unë po du me të hyp qëto, edhe me një tani unë një, dy, tri, Edhe çfarë zemër e ki ti një po, shpejt, po më duket me shra, një. gjashtë. Në çdo 10 sekonda një herë në gji, e more djem. E more djem, qërë shka të ba gruja? Me bo me ngu grun në kanap qet. Qërë shka të ba gruja? Shka kujtohet gruja, dreqi s'kujtohet. Një herë, u minoj me none me babë, tha s'un për didore në shpi, qoj te vllavi. I qova te vllavi. Tani ja vllaznia këqi, s'po ti dua së shpi, u minoj edhe me vllazni, tash po këqyr me më qitë edhe në kanap. Ku, ku, shka kujtohet gruja, dreqi s'kujtohet. O jaran me si besoni grave se janë do gra, me bo me avdho liri, s'din të nalën.